Ju e dini sidomos që për fillimit kësaj jave, këto ditë të fundit i kemi kushtuar kohë përfaqësuesve kampionëve tan, të cilët përfaqësojnë vendin ton, gjuhën e flamurit ton në lojrat olimpike Tokyo 2020. Teksa dal nga dal data e fillimit lojrave po afrohet, ne kemi marrë me radhë kampionët. Sot e kanë radhën 2 të radhës. Qitësja Manuela Deliaj edhe gjimnasti rus Matvej Petrov, dy sportistë të radhës që bashkohen sot son pjesë e grupit që niset për në Tokyo. Secili prej tyre me një karrierë të gjatë në disiplinat përkatëse synojnë që të kenë një rezultat sa më të mirë, sa më pozitiv, një paraqitje dinjitoze për lojrat olimpike. Manuela prej vitesh e ushtron sportin e qitjes duke marrë pjesë në shumë aktivitete si në Shqipëri, por edhe jashtë saj. Matvej nga ana tjetër vetëm pak më parë fitoi medalje ari në Kupën e Botës në gjimnastikën artistike në Sijekt, Kroacisë. Kjo ishte edhe hera e parë në historinë e gjimnastikës shqiptare që fitohet një medalje ari në Kupë Bote, po ashtu Manuela pak javë më parë regjistroi një tjetër rezultat mirë në kampionatin evropian të qitjes, derisa në pjesën e parë të garës shnoi 287 pikë nga 300 mundshme, për një 3 pikësh kapej maksimumi. Gjatë kësaj kohe Manuela është sërbitur në Zürich, në Zvicër dhe Matvej në Prag, në Republikën Çeke, sapo janë rikthyer në Shqipëri, edhe me këto përgatitje të fundit, po edhe me stërvitjet e fundit përpara nisjes. I uroj mirëmëngjes. Mirëmëngjes Manuela, mirëmëngjes Matvej. Good morning. Mirë se vini në program. Unë dala pak, shumë pak për të treguar një copës, një përqindje shumë të vogël nga gjithë sakrifica nga kariera juaj, po do ndalim e pak më në detaje. E para, si shkoi rruga për të dy ju, duke qenë se jeni stërvitur gjatë kësaj kohe jashtë, edhe si ju shkoi rruga e kthimit, Manuela? Mirë. Është kënaqësi të vish gjithmonë në Shqipëri. Megjithmend është kënaqësi. Okej. Okay. Matvej, ti ndërkohë ndonjë peripeci rrugës? Fine. Thank you. Okej. Okay. Çdo gjë është në rregull. Manuela, ti je stërvitur në Zyri, në Zvicër, ka qenë sigurisht javë intensive lidhur me disiplinën tënde, ti ke dy gara për të bërë. Që thot, unë nuk marr vesh fare. S'ka problem. Kolegët e mi, miqtë e mi më kanë shkuar 25 metra, 10 metra në air pistol. Air pistol është 10 metra, ndërsa 25 metra është zjarri. Zjarri, okay. Që janë dy disiplina. Dy disiplina. Na trogo pak më shumë. Asnjëherë së shumë. Ne që qitjen maksimumi e kemi në lojrat që kemi pas bërë dikur në PlayStation. Shade, me keqardhje, po. Me vërtet. Shqipëria ka pas sportista shumë të mirë qitjes. Mm-hmm. Shumë të mirë. Duhet theksuar, Manuela, se ti rikthen qitjen lojrat olimpike pas mungesës, sigurisht, ndërsa emri i Matvejit do të gdhenden historinë e gjimnastikës shqiptare si rusi që çoi për të parë gjimnastikën tonë në lojrat olimpike. Ke një histori, Matvej? Yeah, we can say so. For Albania, it will be first time in gymnastic. Mhm. Është qëllimi kryesor dhe i kam pyetur për të dy. Edhe përgjigjemi me radhë. A është qëllimi për të arritur në finale? Është qëllimi për të marrë një medalje nga ky kompeticion i rëndësishëm sportiv, gjë që duket edhe pak e vështirë, por ato medalje për të marrë janë, me thënë drejtën, dikush do i marrë. Normal. Kështu që pse mos mendojmë se mund të jemi ne? I vetmi problem ka qenë sepse vitin e kaluar të gjitha aktivitetet sportive edhe të tjera më kanë qenë të mbyllura. Tek neve u hapun poligonet me datën 3 aprill. Që është një kohë gjatë pas stërvitje, megjithëse un kam bërë në shtëpi, por nuk e arrin dot atë që mund të arrish në me stërvitjen tamam që mund të bësh. Megjithatë këtë kohë të fundit jam e kënaqshme me rezultatin me performancën time. Dhe uroj që të shkoj ashtu siç jam, kam qenë në stërvitje të më shkoj dhe gara. Domethënë, do desha më shumë sepse vërtet aty pas do arrisha ke finalja. Qoftë do kem atë performancë që kam pas në stërvitje. Domethënë ti thua, nëse do jem siç jam stërvitur, nuk do shkoj dar zoti e shkon çdo gjë mirë, nuk do ket absolutisht asnjë lloj surprize, ne mund ta kapim finalen në qytet. Patjetër. Okay. Nuk është e pamundur. Okay. Nuk është e pamundur. Megjithëse ka konkurrencë të madhe, nuk është e pamundur. Asgjë nuk është e pamundur. Uh-huh. Vetëm duhet jetë, si më thon, të kesh ditën tënde, ajo është më të mirë. Do të kesh ditën tënde më të mirë. Po ti nisesh në datën sa? 21. Në 21, ndërkohë që në 23 fillojnë lojrat olimpike. Apo jo. Ti nisesh në datë 21, kur e ke garën tënde të parë, domethënë me 25, 24 është stërvitje, me 25 është gara e parë e ajrit. Është e ajrit, është ky 10 metri. 10 metrësh. Air pistol. Dhe 25 në kur e ke pasaj 25 metrë që në ajer? 25 është data ishte 29-30. Se janë 2 ditë
janë të veçanta sepse dhe gara është me dy pjesë. Është 30 fishek në precizion dhe 30 fishek në shpejtësi. Mm-hmm. Okej. Okay. Ndërkohë, Matvej, për ty, si ka qenë pjesa e stërvitjes? Cilat janë pritshmëritë tua në këto lojë olimpike që nisin në 23? Training was good. Stërvitja ka shkuar mirë. I'm ready. Unë jam gati. So I think my best result. Për të marrë rezultatet më të mira. Por pritshmërit do të isha i lumtur nëse Shqipëria do të arrinte finalen. Ky është qëllimi i parë. Të arrij finalen. It's a final. It's a finale është finale, janë lojrat olimpike. Të gjithë kanë një mundësi. Por si fillim le të arrijmë kualifikimin. Më pëlqen ideja që më dhe i merë, ashtu si kurse dhe Manuela pa diskutim, po i merë një hapa sapi, edhe disiplina, edhe qëndruarit, le temi të fokusuar është një ndër gjërat më kryesore për një sportist. Po me sa emocione mund ta keni këtë nisje? Më thënë, për shumë artist mund tjetë një mundësi që vjen vetëm njërë një jetë. Për dikë me më shumë fatë, mund tjetë më shumë se sa një herë, po personalisht në nivelin njerëzor sa emocionuese është fakti që do shkosh te lojrat olimpike? Faktikisht është sepse unë nuk jam edhe në një moshë të re. I kam kaluar të 55-at, kështu që mirëpoqitja nuk ka moshë. Ndalojmë këtu, urime shumë. Nuk moshë, qitja nuk ka moshë, por ky ishte qëllimi i gjithë jetës time që një herë të merja pjesë në olimpiadë. Dhe ja arrita. Por vetë duke shumë e re e para. Faleminderit. Nuk e di pse, cili është sekreti, po sporti, puna, disiplina, të ushtruarit e bën, pa diskutim, jep rezultate e tilla. Po emocioni madh, kam vështirë ndo rritet emocionit e kësa afrohet data për të nisur? Unë kam një gjë që unë kontrol, emocionin e mbaj në kontrol, edhe mm-hmm. gjatë garës edhe normal. Mm-hmm. Nuk nxehem kollaj. Jo, nisi se gara ka surprizat e veta. Në sportin e qitjes është mirë të mos nxehesh kollaj. Jo, po gara ka surpriza. Asnjëherë nuk e di se si do të ndodhi. Apo jo Matvej. Jan tipiqe. Po sa emocione mund të kesh ti personalisht me gjithë karrierën tënde, me gjithë garat që ke bër, edhe me gjithë stërvitjen se njeriu duhet ta di edhe sa le të themi sa i kënaqur me përgatitjen e vet është. Po sa emocionuese është pjesëmarrja në lojrat olimpike? I'm not that cold blood. Kam gjak ftohtë në fakt. Sometimes I have. Ndonjëherë kam më shumë emocione, ndonjëherë kam më pak. Por kohët e fundit I'm also an experienced gymnast. Kam një jam një gimnast me përvojë. I know how to work with dhe di si të punoj me trupin dhe me mendjen time. Por është hera e parë edhe për mua që marr pjesë në lojrat olimpike dhe nuk di si ta shkoj. Mendoj që do të ketë emocione. Do të ketë emocione, ndoshta pak më shumë se zakonisht. Ndoshta pak më shumë se zakonisht, po e bukur e emocioneve kjo është, njeriu nuk di asnjëherë se si sillet, si e proceson edhe si e përjeton. Por e rëndësishme është, unë e them dhe e kam thënë që nga e hëna sot jemi e mërkur edhe të martën, të njëjtën gjë thash, rëndësia e pjesëmarrjes, thot Manuela, Matvej pa diskutim dakordsohet me këtë, po edhe paraqitja dinjitoze, rreth parë për veten tuaj, për mundin që ju e keni bërë dhe më pas për pjesën e ngjyrave të flamurit, edhe për pjesën që ju përfaqësoni vendin Shqipërinë në rastin konkret. Po Matvej, ti kur u eliminova nga lojrat olimpike 2016-s, the vendose që do e lije karrierën. Ëh? Tani ja ku jemi, fatmirësisht në një garë sërish, në një garë të tillë, nën flamurin ku qezi tani. Yes, ndihesh më ndryshe se eliminimi disfatat për njerëzit janë, edhe për sportistët, nuk mund të arrish dhe të majat nëse s'ke dështuar rrugës. Kjo është pak po e sigurt. Po, ndihesh më i fort, më i përgatitur tani, 2021-in? I feel like second unë ndihem second sport life, you know, si një, në një sigurim në një jetë të dytë sportive, very, po, ndihem shumë mirë, very good shape. Dhe jam në një gjendje shumë të mirë fizike, ndoshta kam qenë më mirë se ç'isha më parë. So dhe jam shumë i lumtur që do të marr pjesë në këto gara. Me sa duket edhe sportistët janë si vera, Manuela. Sa më shumë kohë kalon, aq më mirë bëhen. Dhe ti rasti konkret, yes, eksperjenca. Ti je dëshmia e gjallë e kësaj që po them. Sa e vështirë është ti jesh sportiste në një disiplinë si qitja. Edhe për faktin që ti përfaqëson një brez i cili ka shumë hapësirë, pasteje nuk është se interesi ka qenë për të ushtruar edhe për të futur për qitje. Unë nuk e kam lënë asnjëherë. Megjithëse pata një shkëputje prej 16 vjetësh, po kur u riktheva sigur se kisha lënë as i ditë.
Por duhet i punë e madhe, nuk asgjë nuk është e kollajt. Fati im që un kam mbështetjen e gjithë familjes dhe bashorri im më bën edhe trajnerin, menaxherin, gjitha çfarë kërkon një garë, me fjalë kam të gjitha mbështetjen prej atit. Sepse vet nuk do të arrija dot deri këtu. Ti ke poligon në shtëpi, më thua ku e bën servitën ku? Në ekipin ku jam me regjistruar atje. Un përveç garave që bëj aktivitet ndërkombëtare, bëj për ekipin ku jetoj atje, që jam antare. Kan shumë aktivitete edhe ato gjatë vitit, që më është një ndihmë e madhe sepse gjithë ato emocionet i kalon andej dhe vjen me një përgatitje tjetër në aktivitetin ndërkombëtare. Megjithëse marr pjesë edhe në aktivitetin ndërkombëtare me kantonin ku jetoj, me ato kam gjuajtur mik sepse kanë vënë disiplina të reja që nuk e di do t'i bëjnë këtu tani në Olimpiadë, besoj se po, por un jam vetëm, nuk kam partner se ka që është mashkull dhe femër bashkë. Et shohim. Aso, jam optimiste faktikisht sepse shoh që performa ime në moment është shumë e mirë. Po sa mirë. Ja. Edhe fal Zotit kjo. Zakonisht kur njerëzit pyesin një tjetrin kur takohen edhe në ambientet nga më ndryshme çfarë punë bën, me çfarë merresh, ti thua për shkak që un më falem jam pa kampione. Jo, un punoj. Jo, në rregull, po kur edhe kur e thua që je pak. Jo, nuk jam tip që ta bëj zemrën si do të gjoksim. Po sa është të dalësh në mes të zvicës ulë rastësh me kamur në dorë. Po kur në biseda me njerëzit që ti e thua, dhe se mos me vajzat apo gratë që të pyesin, cili është reagimi kur ti thua se un jam kampion i qitjeje. Nuk thjesht jam njëri një herë në radhë parë dhe nuk e kam atë. Njëri jam dhe unë. Nuk e kam ato që të them e unë jam kampion. Jo, absolutisht. Jam tip që nuk jam thënë me kështu publicitet të madh. Moj, je në një darkti, Madvena, fal pak 2 sekonda, thotë. Je në një darkti, bie muhabeti tek syri. Jo, mban syze, mban syze, ti thonë, nuk mban syze se jam njëshi sepse qis. Merë me qitje, jo, asë të zbëmë. Nuk e kam ato që, unë, të se kam. Po se kam, një gjë që se kam, nuk e kam. Po të tjerët ma thonë, të tjerët ma thonë, ti ke lindur për qitje. Ma kanë thonë. Pa diskutim, ti e ke një gjë. Ma kanë thonë dhe... Po e diku doja dilja unë që s'më letët një preve dhe gjitha dy, doja dhe dilja sa interes me ndonë ti dhe ke parti se kanë gratë, vajzat, e reja për sportin e qitje. Se të meshme këtë sport, ti është grua, se mos në vëndin tonë, nuk është kolaj. Nuk e di këtu se si është për momentin, me thonë drejtë, po ati është qitja shumë e zhvillume. Shumë e zhvillume. Mbas futbolit vjen qitja. Me antarë, me të gjitha. Që ka një mas të madhe. Ndërsa këtu më vjen keq sepse këtu s'ka dhe investime. Të shikosh nuk ka poligone, nuk ka... Nuk kanë bazë materiale. Dhe kjo është ajo që është për të ardhur keq. Dhe kur si ke këto gjëra nuk ka, se besoj se do ketë njëri interes që të vijë në poligone, të zhvillohet ky sport. Absolutisht. Pa bazën materiale është e kotë që të ashtu. Ndërkohë, Matvej, rikthehemi pak tek ti. Unë thash nisjet bisedës pak javë më parë ti morë medalje ari në Kupën e Botës Kroaci, edhe Shqipëria u ngrit lart. Në këtë formë dhe sa mirë. Po, pasi të përfundojnë lojrat olimpike, edhe duke shpresuar tek përfaqësimi dinjitoz, edhe tek shijimi kësaj eksperiencë që vjen rrallë herë në jetë, le të themi rrallë, po synimi yt i rradhës. After Olympic Games. Pas lojrave olimpike, I have some rest. Unë do të shplodhem pak. Vetëm për pak, vetëm për një javë ndoshta. Dhe më pas nga shtatori do të zhvillohet kampionati botëror dhe kupa botërore dhe këto dyja janë dy prej qëllimeve të mia të mëdha sepse unë përplanifikoj të stërvitem për edhe për 3 vite të tjerë deri për dorat olimpike të tjera që do të zhvillohen në Paris, pra nuk është se do të kemi dhe shumë kompeticione për të marrë pjesë dhe do të ketë dy të një për tyre. Dhe sa mirë që janë pak të ngjeshura këto. It's okay. Që janë afër njëra tjetrës. Yes, yes. I think that it's mendoj që është diçka e mirë sepse tani jam në një gjendje shumë të mirë fizike. Dhe thjesht duhet ta ruaj këtë gjendje fizike derisa të vijë kampionati botëror. Gjithë ky pasioni juaj për gjimnastikën edhe për qitjen kanë qenë le të themi një lloj trashëgimie, një lloj shtyse apo ka qenë totalisht zgjedhje personale apo jeta me ato labirintet e veta në mënyrën e çuditshme se si funksionon ju ka sjell deri këtu. Manuela? Me thënë të drejtë, unë kam filluar shumë herë sportin që 14 vjeç dhe nuk deri në 90-ën kam qenë pa shkëputje, kam qenë profesioniste. Pastaj me largimin tim
Mbas 16 vjetësh ishte fëmia që ma boni: "Mam, ti paske gjithë të kupa, gjithë të medali, pse nuk e fillon prap?" Dhe u fillua pa si padashje. Dhe kështu kam gjithë vitet tash. Po je kënaqur për të, je gëzuar. Shumë. Përpos modestisë tonë, është një kënaqësi e pamas. Ti je jo se është sporti kështu, por është me vërtet është edukim, por është dhe një kënaqësi e pamas, sidomos kur merr pjesë në aktivitet ndërkombëtare. Është e pa, njohim, njeh njerëz të ndryshëm. Kënaqësi kur i shikon herë mbas here kur shkon nëpër këto aktivitete dhe kur i ndjek pastaj se si vazhdon rrjedha. Bot më vete. Shumë, bot shumë kënaqësi, me vërtet shumë kënaqësi. Madhvej, për ty e njëjta pyetje, trashëgimi apo zgjedhje personale apo rastësore? I started to Un fillova të merrem me gjimnastik kur isha 4 vjeç. I couldn't decide that. Nuk mund të vendosja vetë në atë mosh. Sigurisht që prindërit e mi, në fakt ishin gjyshërit e mi që më quan në palestër, vetëm për arsye shëndetësore si fillim, sepse gjimnastika është e mirë për personin. Është mirë ta fillosh në moshë të hershme, në mënyrë të hershme që të krijosh një trup të mirë të shëndetshëm. Kështu menduan atëherë. Ndërkohë tani që jam trajner, unë kuptoj që kur vjen dikush në palestër dhe më sjell fëmijën e tyre, unë dhe unë shikoj më një herë nëse ai mund të bëhet gjimnast apo jo. Dhe ndoshta trajneri im në Rusi ai kuptoi që unë mund të bëhesha gjimnast. Në sa mirë. Sa më lart në garën e radhës, po edhe në ato që do të vinë pas Tokio, se nuk përfundon bota në Tokio, ëh? Ka për shumë pak aktivitete mbrapa. Për pak përfundoi në Kin, po në Tokio jo. Nuk përfundon bota. Po ju tash joni këtë experience, edhe dilni faqe bardh, një paraqitje dinjitoze, të kënaqen e pse jo të na bëni krenar. Ne jemi krenar me ju, në mënyrë pa diskutueshme, kështu që pjesa tjetër mbetet vetëm histori. Edhe rrugë të mbar kur të niseni, nuk e kuptova Madhvejn kur nise, ose të pyeta dhe se mbaj mend se po plakem ose nuk të pyeta fare. Kur nisesh ti për në Tokyo? Mos e përkthe plakjen. Friday just on my birthday. Të premte kur kam ditëlindjen. Për ditën e ditëlindjes, okay, do e gjejmë një mënyrë për të turuar të premten. Meqense ne nuk urojmë përpara kohe, po goxha impenjative emocionalisht i gjithë këtu thim për ty. Sa vjeç bën Madhvej të premten? 31. Sa mirë, në moshën. Manuela 31. Ka njerëz që janë 31. Ka. Për fat të tij të mirë. Për fat të tij të mirë. Faleminderit shumë. Unë ju falenderoj që ishit me mua këtë mëngjes. Faleminderit ju. Në program. Edhe që ta dini se nuk e dini, se jetoni larg, po wake up përgjithsisht ka qenë augur i mirë, sidomos për sportistët, po edhe për këngëtarët. Unë e ndjek. E ndjek. Ndjes. Kërkoj ndjes. Jo çdo ditë po e ndjek. Aq, nuk pretendem ndër në ndjek çdo ditë. Jo. Njeriu ka dhe e ndjek, megjithëse më pëlqen. Është emision edukive vetë. Rrofsh. Dhe jemi augur i mirë për sportistët. Shpresoj të jemi edhe për ju. Faleminderit. Gjithë të mirë. Faleminderit Madhvej. Thank you. Faleminderit.